studio. Do të kemi tani të ftuar sërish një tjetër grua të suksesshme. Edhe ajo drejton një institucion tetë rëndësishëm artit kulturës, siç është Teatri Metropol, por nuk vjen sot vetëm në rolin e drejtueses, por edhe si një aktore shumë e talentuar. E kemi parë atë në shfaqje të ndryshme vazhdimisht me role shumë të goditur edhe të skalitur, vërtet shumë bukur, por sot ajo vjen sepse është duke jetuar pa diskutim një nga momentet më të suksesshme besojon edhe të karrierës së saj, duke ardhur menjëherë pas ditë të para të suksesit fantastik të shfaqjes Gjysmë jeta e Marie Curie. Ka qenë mezipritur kjo shfaqje e interpretuar ndërkohë vetëm nga dy aktore, aktoria jonë e madhe Ylka Mujo dhe aktoria Armela Dema, njëkohësisht edhe drejtore Teatrit Metropol. Ka qenë një shfaqje fantastike, është pritur gjatë këtyre ditëve me një sukses të padiskutueshëm, me duartërkitje pafund, një histori e një gruaje të jashtëzakonshme që ndoshta edhe jo më të zgjedhur të vi pikërisht në këtë periudhë, teksa përkon edhe me 8 Marsin, po do ta mësojmë këtë gjë pas pak. Gjithsesi është një shfaqje fantastike. Për ata që kanë parë kanë shijuar dhe për ata që do të vazhdojnë edhe do ta ndjekin deri në shfaqjet e fundit që është data 24 Mars, për të gjithë ata që s'duan ta humbasin këtë shfaqje të padiskutueshme, një nga shfaqjet më të bukura në skenë. Më vjen mirë që ka ardhur në këto nivele në Teatrin Metropol, kështu që me shumë duartërkitje dhe me shumë kënaqësi pres në studio aktore ndërkohë dhe një nga protagonistet e kësaj shfaqje dhe drejtore gjithashtu e Teatrit Metropol vjen Armela Demaj. Mirë se erdhe, dashur Armela. Të falenderoj që je këtu, edhe të komplimentoj. Më dalin komplimentat natyrshëm, u kam qenë një nga ato që mezi e kam pritur këtë shfaqje, të them të drejtën, që kur mora vesh fillimisht lajmin që kishit vendosur të sillnit një shfaqje të tillë, më pëlqeu ideja pafund dhe mezi e kam pritur realisht. Komplimenta dhe urime pafund. Faleminderit, ndjen mirë. Mënyra se si është ndërtuar portreti juaj, siç është parë praktikisht edhe nga ato që janë përveç atyre që kanë parë shfaqjen, po edhe çfarë kemi parë në mediat sociale, duket sikur jeni një Marie Curie e lindur. Duke di, është realizuar figura e saj në mënyrë fantastike. Jemi përpjekur t'i përafrohemi figurës. Bravo, bravo. Edhe ideja për të sillë të shfaqje fantastike. Falënderit. Pafund. Ju ftoj të ulemi, ju ftoj të ulemi për të biseduar. Për këtë moment kaq të bukur që po jetoni me siguri ju si aktore, por edhe Teatri Metropol besoj, me këtë shfaqje kaq të rëndësishme, apo jo? Këto vepra janë përgjithsisht të rëndësishme jo vetëm për aspektin artistik, por edhe për aspektin e njohjes së figurave të cilat duhet të njihen, sepse kontributi i tyre në historinë njerëzore dhe botërore ka qenë jashtëzakonshëm. Sigurisht, sigurisht. Ne kemi përgatitur një material, kemi qenë sigurisht me kamerën tonë dhe kemi ndjekur momentin e premierës së kësaj shfaqje. Le të shohim materialin dhe kthehemi në studio. Një pjesë e rëndësishme e historisë së shkencës, por dhe një udhtim emocional dhe intelektual vepra Gjysmë jete Marie Curie, është shfaqje dramatike e premierës shkrimtares amerikane bashkëkohore Lauren Ganderson, e cila për herë të parë vjen në Shqipëri në skenën e Teatrit Metropol në Tiranë. Që nuk e meritojnë të gjithë në këtë dhe tani, jetojnë në një botë që e urenë. Një panoramë e pasur e detajuar e jetës dhe luftës së brendshme të një prej figurave më tronditëse të shkencës moderne, Gjysmë jete e Marie Curie prek thellësisht ndjenjat njerëzore, sfidon perceptimet dhe lën një përshtypje të parrueshme. Me regjitë Armela Dema, skenografi të Bequr Nanaj dhe kostumografi të Franci Gjerasit, shfaqje dramatike sjell në skenë një celebrim të forcës së grave në shkencë dhe në jetë, duke treguar sfidat dhe përballjen në një botë të dominuar nga meshkujt. Si u duk shfaqja? E mrekullueshme, një atmosferë fantastike, një punë e mrekullueshme nga Mela, që është regjizorja dhe njëkohësisht dhe aktoria. Ylka është një mrekulli më vete, nuk kam çfarë shtoj, një emocion shumë i bukur. Mesazhi i veprës është fantastik, për forcën e gruas dhe për të kuptuar çfarë është dimensioni jonë. Dyja janë artiste shumë të mira, dhe mbi të gjitha më vjen mirë që Ylka, me nivelin e saj të padiskutueshëm, e ka thithur atë vajzën e re, aktoren e re, po në këtë nivel ishte bravo i qoftë. E kemi shijuar shumë, ishte një shfaqje shumë e lezetshme dhe shumë e bukur. Shumë e bukur, kombinoheshin shumë mirë me njëra tjetrën, tregonte fiksa të gjitha drama dhe gjitha vështirësitë që kalojnë gratë ato kohë, por që i kemi edhe sot në kohën tonë. Jo,
Dedikuar jetës dhe sfidave të shkencëtares legjendare Marie Curie, fituese dy çmimeve Nobel për punën e saj revolucionare në fushën e radioaktivitetit, përmes dramës publiku merr një pasqyrë të pasur dhe të nuancave të jetës së Curie, si dhe pasion dhe dedikimin e saj për shkencën. Kishte dhimbje, kishte humanizëm, kishte histori, kishte padyshim një eko për këtë shkencëtare të dyja gjeniale, por mbi gjitha një eko për ati që ne shpesharojmë që është ilaçi, ai i dur që është misia. Ishte një eko për misin, që rof misia në shëron në çdo gjë. Shumë bukur, fantastike, e këshilloj për gjithë. Më ka befasuar një dialog aq i bukur, sa her pas here më krijoi emocion, her pas here më krijoi humor, një ndjesi të bukur. Do doja shumë t'i uroj, t'i përgëzoj dy aktoret që mbajtën gjithë të peshë, Ylkën dhe Armelën. Gratë janë një forcë e madhe, do më dhe kanë forcë brënda vetës, kanë talente brënda vetës. Dhe sigurisht që duhet të luftojnë deri në fund, të mos arinë që të thyen me pengesat që u dalin për para. Ajo ishte Marie Curie, por se cila prej nesh ka brënda pak Marie Curie. Aktori e mirë njohur Ylka Muju dhe Ermila Dima interpretojnë rolit kryesore të dy personazheve Marie Curie dhe Herta Ayrton, një shkencëtare dhe inxhiniere britanike ku përgjatë gjithë shfaqjes zbulon thellësitë e miqësive mes dy grave, që në çdo kohë dinë t'i vinë në ndihmë njëra tjetrës në kohët më të vështira, duke ndarë bashk sfidat, zhgënjimet e deri tek triumfet e arritjeve të tyre. Po sigurisht kam frikë, po. Po nga? Çfarë nga ti? Për asistente regjizore në shfaqjes Marieta Ljarja, emocionet mbi këtë shfaqje janë të bukura dhe të papërshkrueshme në fjalë. E bukura e kësaj shfaqje është që është ruajtur në harmoni me mënyrën se si është shkruar pjesa. Pra spektatori do të vijë, me qetësi do të ndjekë këtë mesazh të mrekullueshëm njerëzor, ajsa nga një herë do t'i duket vetja pak si Maria, nga një herë pak si Herta, nga një herë do të harrojë që është në teatr, sepse është rritur shumë në të shmëria që ky mesazh të vijë sa më thjesht tek spektatori. Herta Ayrton është një personazh i ndërlikuar i cili ballafaqohet me sfidat e seksizmit dhe parajgjykimeve me dinte dhe vendosmëri. Një umazh i fuqishëm për gruan në shkencë dhe një kujtesë për kontributet e tyre të pallogarishme në përparimin e njerëzimit, vepra dramatike nxit inspirim dhe admirim, ndërsa kërkon të rikthejë në vëmendje historitë grave të cilat kanë ndryshuar botën përmes zbulimeve të tyre. Një përvojë drame emocionuese që nuk duhet humbur, shfaqja gjysmëjetë e Marie Curie do të vijë të shfaqet për publikun e interesuar për gjatë gjithë muajit mars, deri më datë 24 në skenën e teatrit Metropol në Tiranë. Ky ishte materiali. Sigurisht që është vërtet një shfaqje shumë e bukur, ne pam edhe nga reagimet e publikut, kështu që është vërtet një shfaqje për të mos u humbur. Ka kaluar ndërkohë disa ditë, po kemi edhe plot të tjera që kjo shfaqje do të vazhdojë. Me Armela Dema jemi këtu, njëkohësisht aktore, regjizore e pjesës dhe drejtoreshe e Teatrit Metropol. Kështu që të përgëzoj për të gjitha. Faleminderit. Se keni vënë punë shumë të bukura në skenë. Goxha këto kohë, kështu që bravo. Le të flasim pak për Marie Curie edhe për këtë shfaqje. Kjo është një shfaqje, një vepër e shkruar nga Lauren Gunderson, është një autore amerikane e cila si tipologji të mënyrës së vetë së shkrimit merr gjithmonë personazhe, shpesh herë merr personazhe, riviziton personazhe historik për të marrë copëza të jetës së të jetëve të tyre që vlejnë të thuhen. Në rastin konkret vepra e që bazohet në jetën në një nga momentet e jetës Marie Curie, është një nga momentet më delikate që kanë ndodhur në jetën e saj kur ajo pati një marrëdhënie romantike me një shkencëtar tjetër, pasi kishte humbur të shoqin, dhe kjo u shndrua në një skandal shumë të madh në Francën e asaj kohe. Dhe Marie Curie, kjo grua që sapo fitoi çmimin e dytë Nobel, ju sugjerua të mos shkonte të tërhiqte çmimin për shkak të këtij skandali, domethënë marrëdhënia që kjo pati me shkencëtarin tjetër mbizotëroi fuqinë dhe mendjen e ndritur që kjo kishte në opinionin e Francës së fillim shekullit. Dhe rivizitohet ky moment dhe në atë moment vjen një shkencëtare tjetër bashkose e Maris, e cila e çmonte shumë këtë grua dhe vjen dhe ndërhyn që ta nxirrte nga kjo gjendje në cilën ajo ndodhej, duke shkuar bashkë në Angli dhe duke u shkëputur në një farë forme përpara luftës parbotërore nga gjithë
linçimi që asaj po i bëhej në mënyrë publike, në media, në gazetat e kohës. Kështu që është një moment delikat që autoria e ka trilluar pastaj, se çfarë ka ndodhur. Historia është e vërtetë. Historia është e vërtetë. Emrat që përmendën janë të vërteta, edhe linja, edhe linja, dialogjet pastaj janë patjetër të trilluar nga autoria. Por që edhe në memorjet që Mari ka shkruar më vonë, është shprehur që shkuarja në Angli me Herta Arton më ka shpëtuar jetën, sepse ajo vërtet ishte në një gjendje rënjeje emocionale psikologjike dhe psikologjike. Sa i vështirë ishte ky rol për ta interpretuar? Kur e sheh në fakt e thash edhe një herë, sa po hym, duke sikur je lindur për këtë rol, edhe mënyra se si të kanë trukuar, është realizuar aq bukur siç e kemi njohur figurën e saj në fotografi gjithmonë, në? Realizim shumë i bukur realisht. Po si e ndjer brenda lëkurës së saj? Është një personazh i cili për mua si aktore ka sfida. Ka sfida për si fillim për periudhën historike ku bëhet fjalë, si vazhdim për kush është kjo grua e cila ka kaluar një jetë me peripeci shumë të mëdha, me pamundësi shumë të mëdha, me vështirësi shumë të mëdha që mua më duhet vetëm të imagjinoj sepse ne nuk jetojmë në të njëjtën kohë. Kështu që përpjekja ime për ta arritur, për të hulumtuar se ku qëndron personazhi Maris, ka pasur shumë pikpyetje dhe shumë gjëra të cilat më janë dashur të luftoj me veten për të arritur ndjeshmërinë edhe ulje ngritjet emocionale që Maria ka në vepër. E qartë. Duke qenë edhe regjizore këtu, sepse ndërkohë sigurisht përgjegjësia është shumë e madhe. Si regjizore duhet të kurosh të gjitha detajet, të gjithë elementët le të themi që bëjnë këtë shfaqje. Nga ana tjetër, i aktore përkra një aktore të madhe siç është Yulka Mujo, si është jeni në këtë duet me Yulka Mujo në skenë? Privilegj, do thoja? Dhe nga ana tjetër edhe puna është bërë më e bukur dhe më e lehtë sepse kur partneriteti dhe mbështetja profesionale ndodh aty për aty, sigurisht që edhe sfidat më të mëdha bëhen më të kollajshme për t'u kapërcyer nga kurajoja që merr nga partneri dhe nga mbështetja që merr nga partneri. Ka qenë një punë shumë e bukur. Marieta Ljarja gjithashtu, e cila është asistent regjizorja e shfaqjes, në momentin kur mua më desh të hyja, sepse nuk e kam patur në plan të luaja Marin, por po, erdhën situatat në mënyrë të tillë që më desh të hyja në një pikë të caktuar të luaja vetë Marin, kështu që ka qenë një nga mbështetjet e tjera më të mëdhaja dhe Marieta e cila bëri syrin e jashtëm për të ecur në të njëjtin linjë që se është e domosdoshme të shikoj dikush, të shikoj dikush edhe të patjetër shumë e nevojshme. Shumë interesant ky këndvështrim, në fakt që kur je edhe regjizore po je edhe aktore vetë dhe mungon ai syri në distancë pak për të parë gjithë atë që ndodh aty. Për sa i përket skenografisë, pa mund të themi kostume gjithashtu të realizuara bukur. Jemi përpjekur që të ruajmë epokën e veprës, bëhet fjalë për fillimin e shekullit 20, është viti 1910 deri në para luftës parbotrore, deri në luftën e parbotrore. Kështu që në kostumografi është ruajtur epoka, gjithashtu edhe në truk edhe në flok. Dhe duke qenë se ngjarjet zhvillohen në dy ambiente, që është ambienti i laboratorit Maris në Francë dhe shtëpia në plazhe Hertës, jemi përpjekur që të krijojmë këtë thyerjen e dy ambienteve, por që nga ana tjetër të duket edhe sikur janë i njëjti ambient në momentet të caktuara. Ka dhe disa vepra është trajtuar paksa edhe në formën e realizmit magjik, sepse në fund të veprës ka kalimin nga njëra botë në botën tjetër, që ky element i realizmit magjik dhe i fluorescencës radiumit si element është ruajtur nga fillimi deri në fund me disa ndërhyrjet efekteve speciale që publiku e shton akoma më shumë kuriozitetin për ata që se kanë parë këtë pjesën dhe këtë shfaqje në repertorin tënd të karakterëve të roleve. Tashmë se janë më shumë role interesante që ke pasur edhe që ke interpretuar më së miri, duhet thënë, kështu që përgëzime për të gjitha. Ndjehem pat për këtë në fakt. Përgëzime, bravo, ja Duart Rukitje, mos e të merituara. Çfarë roli zë Mari Kyri në gjithë këtë repertor? Mendoj që është një nga rolet më sfiduese. Ka menduar gjithmonë që ka pasur role të tjera që mund të kenë qenë në dukje edhe më të vështira që më kanë sfiduar më shumë, por në këtë moment që jemi, mendoj që Maria ka qenë një nga rolet më sfiduese dhe rrugtimi i hulumtimit
Marie Curie, zonja e famshme, fizikantja e famshme, sigurisht. Sa e brisht, aq edhe e fuqishme, dhe kështu që pikërisht kjo gjetja e rrugës, se ku është e brisht dhe ku është e fort, kjo ka qenë një nga sfidat më të mëdha të mijat për të interpretuar dhe këtë shkencëtare, për të kuptuar edhe këtë figurë. Vjen në një kohë kur pa diskutim shoqëria jon ka ende shumë probleme të kësaj natyre, por mbi të gjitha duket se përkon me datat e festës së 8 Marsit apo jo, kur gruaja merr një vëmendje ndoshta edhe më të madhe. Ka qenë rastësishme? Ka qenë rastësishme. Mendoj që vepra të tilla janë gjithmonë jo vetëm për sa i përket kohës së Marsit, po mendoj që vepra të tilla janë gjithmonë me vlerë për tu prekur, sepse kanë çfarë t'i thonë publikut, vlen që publiku të shohë personazhe në skenë të cilat janë personazhe që janë shembuj për të ndjekur. Dhe në rastin konkret, Marie Curie dhe Hertha Arton janë dy shkencëtare të bashkohëse që janë secila në fushën e vetë të jashtëzakonshme. Hertha Arton është gruaja që ka punuar për zbulimin e llampës që ne përdorim sot. Jo lampa që bënte zhurmë dikur, që bënte atë zhurmën, kjo ka qenë një nga shpikse, ka qenë shpikse që e vogël, dhe gratë të cilat janë përballur me vështirësi shumë të mëdha, kanë thyer bariera, kanë vazhduar të qëndrojnë, Hertha ndërkohë ka qenë edhe aktiviste të drejtave të grave në kohën e luftës për votën në Angli. Pra janë personazhe të cilët kanë lënë gjurmë shumë të mëdha, secila në rrugën e vet kanë lënë gjurmë shumë të mëdha në historinë botërore dhe sidomos në historinë se ku ka kaluar jeta e gruas dhe drejtat e grave në grafika që ka pasur. E bukur. Dhe për ne është gjithmonë me vlerë, sepse vërtet që kemi akoma shumë punë përpara dhe nuk mund të flasim vetëm për kryeqytetin, por ndërkohë gjithë Shqipëria që vazhdon të ketë probleme në lidhje me çfarë lejohet, çfarë nuk lejohet. E vërtet, vjen me mesazhe shumë të bukura, përveç se është një vepër artistike e gjitha realizuar më së miri, kështu që përgëzim edhe një herë. Bravo të gjithë ekipit tuaj. Faleminderit. Sepse keni realizuar një punë shumë të bukur dhe unë ju uroj suksese edhe në netët në vijim. Do të vazhdoj të jetë sërish sonte në mbrëmje, për të gjithë ardhasit, për ata që sigurisht kanë patur mundësinë të marrin bileta, sepse di që s'është lehtë sepse kërkesat janë të larta. Suksesi është vërtet më së merituar. Do të vazhdoj deri në 24 mars. Faqet në Teatrin Metropol, kështu që keni kohë ende për të siguruar vendin tuaj. Të falenderoj që ishe këtu dhe të atmosfera të dashur, shumë suksese. Mirë se dish përsëri. Do të vi me shumë kënaqësi si gjithmonë, i frekuentoj dhe i ndjek me zi pres në përgjithësi shfaqjet që ju vini, kështu që ju përgëzoj edhe një herë dhe faleminderit. Gëzuar edhe një herë 8 Marsin, por para se të ndajmi për Armelën, kemi një tufë lule. Si e lëm për në fund, një tufë të bukur me lule. Pikërisht në ditën e 8 Marsit, faleminderit. Si një grua që sot patjetër meriton të jetë një model për 8 Marsin, si një aktore, regjizore, zonja dhe një drejtuese e institucionit siç është Metropoli. Të falenderoj shumë edhe një herë. Faleminderit të dashurmin që na ndoqët për sot edhe një herë gëzuar 8 Marsin të gjithëve. Kalofshi bukur, shihemi sërish nesër. Faleminderit që na ndoqët.